Ja, beim Lehrleiter er wird erfundet, bis er man ihn. Wenn die mit der Jukatawen, wie regulat strong USA. Na schon mit seiner Wendime wird der Türe, Jukata Germane, ich kann dann der Dreht, Cheveris. Du gehst jetzt zu einem Massa der Mara, sieht eine Wäschme, der Komfort liegt. Vor existieren wir, wenn die mit Jusoren nicht erzielt, Jukata kann wunder ein paar Regeln sein, der muss verpustet regulare mehr liegen. Njënga çështjet kryesore që gjykata duhet i jepte përgjigje, ishte e drejta e shtetit gjerman për të kufizuar të drejtat themelore të popullit gjerman, të mbrojtura me ligj të veçantë. A janë të ligjshme dhe a lejohen ndërhyrje të tilla? Ndërhyrje të tilla janë gjithmonë të lejueshme nëse plotësojnë disa kritere. Çdo ndërhyrje e shtetit në një të drejtë themelore duhet të shërbej për një qëllim të ligjshëm. Ndërhyrjet duhet të jenë të përshtatshme për të arritur këtë qëllim. Të jenë mjeti i vetëm i mundshëm, si dhe në fund të fundit të jenë proporcionale me qëllimin që kërkon të arri qeveria. Në lidhje me masat e vendosura për pandemin, qëllimi legjitim i ndërhyrjeve të shtetit në të drejtat themelore ishte mbrojtja e shëndetit të qytetarëve. Pra shteti mund të ndërhyjë në të drejtat themelore për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Për pyetjen nëse realisht këto masa të marra ndihmojnë në mbrojtjen e shëndetit e tjerë, vendos gjykata. Por cilat rregullore janë vlerësuar jo konform ligjit nga gjykatat gjermane. Gjykata administrative e landit të Bayern ka rrëzuar rregulloren e shpallur nga autoritetet bavareze për kufizimin e lëvizjeve deri më 15 km, nëse numri të prekurve nga virusi arrin në 200 raste në 100.000 banor për 7 ditë rrallazi. Sipas gjykatës, kjo rregullore nuk përcakton qartësisht distancën prej 15 km, dhe nuk i përmbahet parimit të saktësisë së normave. Për banorët e Bayern, sipas gjykatës, është thuajse e pamundur të përcaktojnë me saktësi distancën prej 15 km nga zona në cilën banojnë. Ndërkohë, gjykata administrative e qytetit të Hanover vendosi lejimin e hapjes së palestrës për vetëm një sportist ose për personat e të njëjtës banesë. Pra palestra mund të frekuentohet nga disa persona në ditë, por secili prej tyre duhet të shkojë i vetëm në palestrë. Sipas gjykatës, qëllimi i mbylljes së palestrave është mangja e përhapjes së virusit. Nëse palestra ndërkohë frekuentohet nga një person në orë, nuk përbën rrezik. Gjykata e lartë administrative në Hamburg ka pranuar kërkesë padinë një nxënësi. Nxënësi ka kundërshtuar detyrimin e përdorimit të një maske në ambientet shkollore. Kjo ka bërë që shkolla të kërkojë përjashtimin e tij nga sistemi mësimor. Sipas gjykatës, rregulloria rregullon përdorimin e detyrueshëm të maskës në ambientet shkollore, por nuk përcakton çfarë masash mund të merren nëse refuzohet nga nxënësit përdorimi i saj. Pra vendimi i shkollës për të përjashtuar nxënësin nga sistemi mësimor nuk është i bazuar në ligj. Për momentin shkollat janë të mbyllura dhe një vendim i tillë nuk përbën problem. Por pas hapjes së shkollave, qytet-shteti Hamburg duhet të përshtatë ligjin dhe të përcaktojë masat që mund të merren nëse refuzohet përdorimi i maskës. Në Berlin, nga sot ekziston rregulloria e re për mbajtjen e maskës në makinë gjatë udhëtimit. Berlini bëhet kështu landi i parë që publikon rregulloren e re për përdorimin e maskës gjatë udhëtimit me makinë. Lejohen vetëm maskat mjekësore. Përjashtim nga kjo rregullore bën shoferi makinës nëse ai udhëton i vetëm. Pra nëse udhëtoni vetëm me makinën tuaj, nuk jeni të detyruar të mbani maskën. Gjithashtu,
Përjashtim bëjnë dhe personat të cilët jetojnë në të njëjtën banesë me ju. Nëse udhëtoni vetëm me persona që banojnë me ju, nuk jeni të detyruar të mbani maskën. Për të gjitha rastet e tjera, si për shembull udhëtimi me miq në makinë, ju detyron të mbani maskën në lëndin e Berlinit. Deri më tani asnjë nga landet e tjera është prehur pro një rregullore të tillë, dhe nuk pritet që në javët në vazhdim kjo rregullore të vendoset dhe në landet e tjera. Ndërkohë, një lajm i mirë ka ardhur dje nga politika gjermane. Qeveria gjermane ka arritur të përfundojë marrëveshjen për një paketë të re ndihme financiare. Qeveria gjermane vendosi në mbledhjen e djeshme dhe për paketën e re të ndihmave. Nga ndihmat e reja do të përfitojnë fëmijët dhe personat që marrin ndihmë nga shteti. Pra çdo fëmijë që është i regjistruar në sistemin e Kindergeld do të mund të përfitojë 150 euro bonus. Ende nuk është vendosur në cilin muaj do të shpërndahet ky bonus. Kjo ndihmë e re do t'i kushtojë Gjermanisë rreth 4.5 miliard euro. Ky do të jetë bonusi i dytë për fëmijët. Bonusi i parë ishte në vlerën 300 euro për fëmijë. Nga paketa e re e ndihmës do të përfitojë edhe gastronomia. TVSH-ja prej 7% për gastronominë do të zgjatet deri në fund të vitit 2022. TVSH për 7% për gastronominë u vendos nga qeveria gjermane si ndihmë për krizën e shkaktuar nga pandemia. Ky vendim ishte në fuqi deri më qershor të këtij viti. Në mbledhjen e djeshme, qeveria vendosi zgjatjen e kësaj rregullore deri në fund të vitit 2022. Paketa e re ekonomike përmban gjithashtu dhe një sër lehtësirash për sistemin e taksave.